Rritor, së dhe shnë atë e fundit, kur shta maturant që ju keni qenë rritor vite, cili është ndryshimi prej viteve të kaluara dhe këtë vit, cili është organizimi këtë sajmë përpil? Po, këtë fari përshëndes maturantët me një përshëndetje të ngrohtë, me dëshirë që këtë mbrëmje të veçantë për ta të kalojnë sa më mirë, me një harmoni të plotë. Sa i përket dallimit nga viti i kaluar, besoj se do të jetë mu aty ku jemi ne këtu. Derisa vitin e kaluar ka një tollë, ka qenë një tollëvim mjaft e madhe nga qytetarët e shumë që kanë ardhur, nga dëshira e tyre për ta përcjellë këtë mbrëmje të maturantëve, mirë po në një farë forme ne kemi qenë të penguar, faktikisht maturantët në një farë forme kanë qenë penguar. Këtë vit në bashkëpunim me arsimtarët e shkollës, jemi munduar që të organizohemi sa më mirë në mënyrë që edhe për qytetarët le të jetë mirë, edhe për maturantët le të jetë mirë. Ky ka qenë një vit i sukseseve të tyre. 284 maturant me shkallë të 4 dhe 43 maturant me shkallë të 3, dikund afro 95 prej tyre kanë kryer vitin me sukses të plotë. Dërsa një numër i vogël i maturantëve që kanë mbetur në riprovim, uroj që edhe ata sa më shpejt që në afatin, sa më të shkurt që e kemi para pas pak ditëve, do të nënshtrojnë provimit dhe edhe ata do të pajisen me diplom të shkollës së mesme. Po, mesazhi juaj për të ardhmen e këtyre të rive? Mesazhi im gjithmonë ka qenë dhe do të jetë punë natë e ditë që të shohim pakës dritë, sepse kemi nevojë për punë më tepër, për angazhim më tepër, për një disiplinë më të madhe, qoftë personelit arsimor, po para së gjithash edhe gjithë nxënësve të shkollës së mesme së zëjësorojë. Faleminderit, ju dëshirojmë mbrëmje të këndshme. Faleminderit, gjithashtu edhe ne. Ju këtë vit keni qenë edhe një ndër kujdestarët e këtyre nxënësve, për cilën klasë bëhet fjalë dhe si ka qenë suksesi i tyre gjatë këtyre viteve? Po, mund të them se kam qenë kujdestari i klasës 4, 5 dhe klasës më të mirë në shkollën e mesme së Zajsuroj, që është shpërblyer nga shkolla, domthonë që është në fillim të vitit. Klasa 4 dhe 5 numëron gjithë një 41 nxënës dhe ka të reguar një sukses të jetë të mirë, do më thonë, rrëth 75% të nëzënzve kanë kalu me sukses shkëllqyshë në vitin e 4, dhe unë i dëshiroj shumë sukses dhe shpresojmë se këto do të na dëshmojnë vetën edhe në tardhmen dhe do t'i prinë studimeve në njërën matë mirë të mund shme. Faleminderit. Keni qenë 4 vite kujdestar i cilës klasë dhe si ka qenë suksesi i nxënësve tuaj? Po, unë për ispari ju falenderoj televizionin e Bojnosi që keni shprehë të shirë marrë me në respektu këtë natën e fundit maturantëve. Pra, unë kam qenë kujdestar i drejtimit të ekonomisë, kam thënë zakonisht lëndë ekonomike dhe besoj që me këto vite që kemi kaluar së bashku me sakrificet e ndryshme që kemi pas me nxënës, kemi arritur deri diku në nivelin pikë pari nivelin arsimit, apo nivelin e duhur, dhe gjithashtu edhe edukatën që është dashur, për shembull, nxënësit gjatë shkollës tonë ta ketë në nivel të duhur. Cili është mesazhi juaj për këtë ndarje? Po, mesazhi im është për gjeneratën e ardhshme, do të thonë që mbaroi këtë shkollën vitin e 4, është juroj sukses në matutjeshme. Zakonisht shumica janë përcaktuar që ta studiojnë profilin e ekonomisë dhe gjithë ato mirat për gjeneratën e cila mbaroi këtë vit. Faleminderit shumë. Ja, pra të nderuar shikues, kjo është atmosfera që po mbretëron këtu në qytetin e Bujanovcit në restorant Breta Palace, ku maturantët e komunës së Bujanovcit për vitin 2014 janë duke bërë sfilatën
dhe po presin që sa më parë të futen në restorant dhe ta shijojnë ngrëmjen e fundit të kësaj nate. Pasoje 4-2 me kujdestarën e tyre. Oh.
Bëhet gati 4-3. Nisun e 4-3. Water. Thank you.
Stare nel 4 da spesso, da vive non si deve dire. E 4 da spesso. Yeah.
të gjatë të bëtë gati. Kujdesarët e klasëve 7 dhe 8 dhe të stimuar.
Let's go, 23:11, 13:30.
çështën i Si po ndjeni sonte? Shumë mirë. Organizimi ka qenë në nivel? Perfekt, po më lej. Dhe cila është ndraja juaj në tarmë? Ndraja ime është të bëjmë diçka një drejtë në dizajner. Diçka, diçka. Dhe i beson vetës do t'ja dalësh? Po, besojnë që është diçka. Atër suksese dhe arkëtim të kënë qënë sonte. Faleminderit. Okay. Si po kalon sot? Shumë mirë, diçka është për mrekulli. Ndraja është organizu shumë mirë, organizime, diçka vejpo. Cila është ndraja juaj në tarmë? Besoj se më regjistru me një fakultet për prestigjioze dhe që a kishtë vlejtë në studiu. Atër suksese dhe kalofshit. Falinderit shumë. Si ka qenë organizimi sonte, ju pëlqen? Po, shumë. Ka qenë shumë organizimi knaqëshëm. I na të knaqër gjithë, të gëzumë. Sonte si do të kaloni? Shumë bukur, shumë, tepër. Cila është ndraja jote në të ardhmen? Ndraja ime të ardhmen është të studioj në Gjermani dhe të krijoj një jetë më të re, më të mirë. Faleminderit shumë atëherë. Faleminderit gjithashtu. Ata fundit. Juaja, si pritni të arritoni? Ju pëlqej organizimi? Organizimi është shumë mirë. Organizimi më të mirë s'ka pasur edhe nota jonë është që kemi qenë bashkë. Këtë shkolla, me shoqni, më shumë emocione kemi. Do të arketojnë dhe në maksimum sonde? Maksimumin do të që më njëri në fond. Dhe cilë është plan juaj në tarmën? Të studjoj në universitete. Drejtimin e ketë sërë? Po, inxhiniere. Suksesat? Faleminderit shumë.